Rreth 100.000 vullnetar u bashkuan për të pastruar Kosovën. Isa Mustafa dhe Kadri Veseli vizituan bizneset në Ferizaj. Nxënësit e bëjnë madhështore festën e abetarës. Blej paketimin më të ri nga Podravka që përmban 5 supa të gjelit, ndërsa një sup ekstra ju vjen falas. Nga zemra zemrës, Podravka. Kompania Alpetrol, me traditë të lavdishme të punës që nga viti 1989, më e mira dhe më e madhja me mbi 50 pika shitse të derivateve në Kosovë. Prezence fuqishme në Ferizaj e Rrëfim, 5 pika moderne të shitjes në Ferizaj, 1 pik në hantëri të Shtimës dhe në Konjuh të Lipjanit. Eurodizel, benzin dhe gaz të cilësisë lartë të furnizuar nga rafinerit më prestigjioze evropiane. Vajra, antifriz dhe artikuj të tjerë me çmime më të lira në vend. Jemi kompani që ju garantojmë cilësi. Alpetrol. Dini kompani. Dini kompani, distributori dyerve dhe dritareve nga brendet më të njohura gjermane. Dyer të blinduara me cilësi dhe siguri të lartë, si dhe shitjen e laminatit gjerman. Adresa në Veternik Prishtin në magistralin Ferizaj Prishtin si dhe në Gjilan. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë me qëto pikë të ujë. Ujë lupeten. Iniciativës tradicionale ta pastrojmë Kosovën në gjithë Kosovën i janë bashkuar rreth 100.000 vullnetar. Në Prishtinë aksioni ka nisur në lagjën Bregu i Diellit dhe vullnetarve u janë bashkuar dhe ministri Dardan Gashi, kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti, lideri i AK-s Ramush Haradinaj, kryetari i Partisë së Fortë Visar Arifaj dhe përfaqësues të tjerë politike institucional. Luan Hasanaj, përfaqësues i organizatës Ta Pastrojmë Kosovën, ka thënë se qëllimi kryesor është vendisimi i qytetarëve për të ruajtur dhe mbrojtur mjedisin gjatë 365 ditëve të vitit. Nismës nacionale Ta Pastrojmë Kosovën i u bashkua edhe komuna Ferizaj, por që qytetarët e këtushëm në numër shumë të vogël i u përgjegjën ftesës për ta pastruar qytetin. Si për vjet, edhe kësaj here, në mënyrë simbolike, pastrimi nisi në Hekurudh, por jo edhe në përlagjet e tjera të qytetit. Përgjegjësit e këtij aksioni, zyrtarët e drejtorisë komunale për shërbime publike, thanë se janë të vetëdijshëm që qyteti nuk mund të pastrohet për vetëm një ditë, prandaj planifikojnë që të rrisin numrin e inspektorëve për ta zbatuar ligjin për mbrojtjen e ambientit. Po, kompania pastërtia ka kontratën me komunën për pastrimin e qytetit. Po faj është gjithmonë jetim. Më faj kanë edhe qytetarët e komunës Ferizajt, edhe kompanija pastërtia, po dhe na vetë si komunë nuk kem arrit mrej për në burë gjitha obligimet, po besoj që do të funksionalizojmë inspektoratin dhe do të shtojmë numën e inspektorve në komunën Ferizajt që t'jem më ofër qytetarëve dhe t'fillojmë me gjobat. Për ndryshe nuk ka edhe shtetet përëndimore, kanë njëtit njerëz jemi, po atje funksionon ligjit gjoba. Atje është problemi dhe na do t'fillojmë me gjoba edhe do t'a shumë. Koordinatorja e këtij aksioni sqaroi se ky aksion më tepër ka për qëllim vetëdijsimin e qytetarëve. Përveç se është ditë aksioni, është edhe ditë vetëdijsimi, ndoshta edhe pse nuk ka dalë të paktën një lloj ndërgjegje, një lloj vetëdijsimi në ndërgjegjen e tyre kishme qenë. Është e logjikshme që qyteti edhe krejt shteti nuk mundet me u mbajt me veç një ditë organizimi të tillë. Mirpo, përderisa ky projekt ka filluar me u bë diçka tradicionale dhe me pas sukses, pse jo mos më organizuar edhe diçka të tillë tjetër përveç këtij projekti. Do të themi të gatshëm gjithmonë. Si pas drejtorisë komunale për shërbime publike, këti aksioni janë përgjigjur edhe disa kompani private si dhe një ekip i FSK-s dhe janë angazhuar në heqjen e deponive ilegale në për fshatra. Në kuadër të vizitave të tij nëpër biznese, kryetari LDK-s Isa Mustafa qëndroi sot në Ferizaj. Ai me bashkëpunëtorët e partisë
vizitua ndërmarjen Eurometal dhe Ferplast. Duke shëtitur reparteve ku punohej, Isa Mustafa interesohej për çdo imci. Në deklarat për medje, Mustafa tha se nëse LDK-ja do ta marrë mandatin e qeverisjes qendrore, do t'i zbatoj të gjitha programet e veta lidhur me zhvillimin e biznesit privat në Kosovë. Ai tha se punëtorët e sektorit privat do t'i përfitojnë të gjitha të drejtat krahas atyre të sektorit shtetror. Ne do të angazhohemi që të nxisim edhe të stimulojmë zhvillimin e sektorit privat, sparit përmes masave të politikave fiskale. Do të angazhohemi që gjithë punëtorët të ketë siguri, edhe të kenë sigurime shoqërore, ashtu si që kanë sigurime në pensional, dhe të barazojmë nivelin e punëtorëve në sektorin spaku, në sektorin privat me atë sektorit publik, sepse duhet gjithmonë të kemi parasysh ata që në sektorin publik marrin paga nga tatimet që i pagu në sektori privat. Dhe është totalisht e papërgjeshme në qofë se ne theme si arrisim pagat punëtorve si ne kemi shtyrë punë në sektorin publik, por duhet që sektori privat paguaj për këtë, ndërka sektorin privat e lam anash me politikat ekonomike dhe me politikat fiskale cilat janë zhvilluar dhe me tani. Nikoqirët e vizitës së krerëve të LDK-s u shprehen mirënjohës që po marrin premtime për mbështetjen e bizneseve të tyre nga institucionet e vendit. Bizneset tona me të vërtet kanë qenë plana bazdore dhe vërtetarit prodhuese, nuk kanë pas kur farë inkuarajimi prej qeveritarëve për vetëm se, po e thamë kështu shkurt, në plaçkitje. Ka çka të ndihmohet edhe prodhimit edhe ekonomisë në përgjithësi dhe besoj që ardhja tin kryet qeverisë Kosovës do të ndryshon shumë për të mirë dhe do të hapen vende të reja të punës, ajo që është esenca kryesore gjithasaj. Isa Mustafa pat edhe një deklarat për largimin e Said Krasniqit nga lista kandidatve për deputet të Parlamentit të Kosovës. Ai tha se Krasniqi i duhet ekzekutivit. Unë kam një vlerësim të lartë të kësaj çfarë po shoh këtu, të një biznesmeni të shkëlqyeshëm, të një ndërmarrësi të shkëlqyeshëm, i cili do të jetë i dobishëm gjitha institucionet e Republikës Kosovës. Do ta ketë vendin në institucionet e Republikës Kosovës, sepse ne kemi nevojë që të kemi njerëz të tillë që me dijen e tyre, me punën e tyre dhe me përkushtimin e tyre japin vlera të shtuara këtij vend. Në zgjedhjet parlamentare nga LDK-ja Ferizajt për deputet të Kosovës zgarojnë 4 kandidatë. Fshati Greme do t'i duhet shumë Kosovës, kështu tha sot nën kryetari pari PDK-s Kadri Veseli, gjatë vizitës që i bëri fabrikës Profil Star në këtë fshat. Veseli u zotua se në mandatin e ardhshëm qeverisës, pushteti PDK-s do t'a zbatoj me përpikri programin Emisioni i Ri, duke ndihmuar bizneset në zhvillimin e aktivitetit të tyre. Ne këtu kemi të bëjmë me shumë firma cilat merren veçanërisht fushën e përpunimit drurit. Kemi të bëjmë me një firmë jashtëzakonisht suksesshme, e cila prodhimet e veta po ashtu është duke i plasuar edhe në eksport. Partia Demokratike e Kosovës, qeverisja e ardhshme 4 vjeçare do të ketë një fokus veçanërisht për krahën e këtyre bizneseve, veçanërisht krijimin e produktit cilësor vendor ashtu siç aktualisht është duke zhvilluar tani dhe zgjerimin e këtij produkti në këto firma të cilat janë duke jepën një kontribut të jashtëzakonshëm fushën e punësimit, në njëjtën kohë edhe fushën e prodhimit vendor. E kur rendi i erdhi me fol Nikoqirit të kësaj vizite, Bujar Sejdiu i emocionuar tha se më lehtë do ta punon të një kuzhinë se sa të jep deklarat para medjeve. I falenderoj të gjithë këto vizitorët që kanë ardhur na vizitu. Asha zëri probleme pas. Pas vetë kisha marrë një kuzhinë për të dhënë. Kadri Veseli me bashkëpunëtor të partisë vizituan edhe ndërmarrjen Bavaria në Ferizaj. Është nevoja për fundin e misionit të ri, domethënë se të pa që na vështirësitë të cilat pihasëm çdo ditë me biznesin, me vështërsit, kështu që ma kena vendosë si kompani ta shumë për sa ofrë me edhe njerë, se shka neve mundë më nafru fundi i ri me programin Misioni i Ri. Me këtë rast, në kryetari pari PDK-s, i prezentoj edhe kandidatët për deputetë e Parlamentit të Kosovës, të cilët garojnë nga PDK-ja Ferizajt.
Si pas lëvizjes vetëvendosje, sistemi bankar vlerësohet në bazë të shkallës e kreditimit për ekonomin. Për këtë si pas tyre, Kosova ka nevoj për një arkitektur të rejtë të sistemit bankar. Suksesi bankave nuk duhet të logaritet vetëm me përfitimin e tyre financiar, por edhe me financimin që ato ja bëjnë zhvillimit ekonomik të vendit, kanë thënë krerët e kësaj lëvizje gjatë një konference për media, duke shtuar se në planin ekonomik, lëvizja vetëvendosje ka planifikuar edhe themelimin e një banke publike, që do të operonte përmes infrastrukturës ekzistuese të postës, për shkak që banka publike, sipas tyre, operon me kosto më të ulët e vepron në bazë jo për profit, do të ofrojë shërbime me çmime më të ulta për konsumatorët. Kryetari i Kryesisë së Nisma për Kosovën Fatmir Limaj gjatë një ligjërate para studentëve të Prizrenit tha se ndryshimet në Kosovë janë të domosdoshme sepse situata është alarmante pasi që është privatizuar çdo gjë në këtë vend. Sipas Limajt, boshti i programit të Nismës për Kosovën është ndryshimi i qasjes ndaj shtetit. Qytetarët në Letoni, Slovaki dhe Malt votuan sot në zgjedhjet për Parlamentin Europian, dërsa votuesit në Mbretërinë e Bashkuar, Holand, Çeki dhe Irland tashmë kanë hedhur votat e tyre. Votimet në 21 vendet e mbetura të Bashkimit Europian do të mbahen të dielën. Në Bashkimin Europian të drejtë vote kanë rreth 400 milion njerëz, të cilët do të zgjedhin 751 përfaqësues të vet për Parlamentin Europian në Bruksel dhe Strasburg me mandat deri në vitin 2019. Numri përfaqësuesve nga secili vend i BE-s është përcaktuar në bazë të popullsisë nëpër vendet respektive. Një tërmet i ri me magnitud 3.5 ball të shkallës Richter është regjistruar në orën 15:56 të pasdites së sotme dhe epiqendra e këtij tërmeti ka qenë 28 kilometra nga kryeqyteti dhe 11 kilometra nga Shijaku. Lëkundjet janë ndjerë në Tiranë, Durrës, Shijak dhe Fushë-Kruj. Post shqetësimeve për qytetarët, deri më tani nuk është raportuar për të lënduar apo për dëme materiale. Një tërmet i tillë që goditi Shqipërinë para një jave shkaktoi dëme materiale, kryesisht në ndërtesa dhe objektet e vjetra shkollore. Me këngë, valle, recitime e lojra, fëmijët e klasës së parë të shkollës fillore Jeronim Derada e shënuan festën e abetarës. Mësueset e klasëve të para treguan se falin bështetje së prinderve dhe drejtorisë në shkollës, për fundimi abetarës gjeqësisht mësimi shkronjave u festua në mënyrë madhështore. Dy muaj jemi përgatit intenzivisht që fëmit ta kenë si ditë veçan të festimit të kësaj dite që është e veçan, jo vetëm për nëzanca, po dhe për nesi mësuse, se e konsiderojmë një sukses të arritur nëse mbojmë mirë këtë fest abetarës. Nuk do të që i ka arrit që të gjitha, është fillimi një rrugë gjatë që e pret në të ardhmen, për me mësu shkrim leximin ashtu si gjdohet. Prinderit thanë se janë të kënaqur shumë me punën e mësuesve. Po ne se prindemi shumë të kënaqur edhe shumë të lumtur sepse e kemi zgjedhur mësuese që është shumë punëtore edhe për prej fillimit vit, domethënë gjejmë tani ka ndonë është përkushtuar shumë për fëmijët tonë. Kështu që skem ndonjë vërejtje absolutisht, jemi shumë të kënaqur me të. E fëmijët të cilët festuan për shkronjat e mësuara dëshën që njohuritë e fituara t'i shprehin përmes vjershave. Por si vala e bregudetit, por si gjama e rëfes zëtare, por si ushtima e një tërmeti, një ashtu gjuhajo shqiptare. Festa e abetares ka nisë të shënohet në Ferizaj pas luftës së fundit në Kosovë.